Fati një republike është e barabart me fatin e njeriu, në kuptimin universale të të drejtave që unë blejmë dëshmor për vëndin tim, kur dhe vëndi im më je pakses në të drejtën tim, se shkoj vetë ta kryja të detyrë. Por mendoj që nuk janë zgjuar ende. Si mund t'i lejoj vetës, Ministri i Drejtësisë Shqiptare, që është kolegu im, t'u binte dhomave speciale dhe të hapë rrugë për ekstradim, kur këtë gjë du t'a bënd e kërkes Ministri i Drejtësisë, si shot ligji, dhe marveshe ekstradimin, dhe ligji, dhe kushtetuta, dhe konventa. Këtë kërkesën unë do t'a pres, jo nga dhoma speciale, do t'a pres nga homologu im, Ministri i Drejtësisë e Qeverisë të Kosovës. Nuk sepse Dritani është shtetas i parë shqiptar për cilin ngrihet. Nuk ka, rregullisht kështu. Ministri i Drejtësisë, Ministri i Drejtësisë. Kërkesën për ekstradim. Po pse s'e ka bërë në këndvështrimin tuaj? Ja pse? Sepse komenti i vendimit të gjykatës, e doma speciale, duke penetruar me fjalën speciale, ekstra, mund të anashkalosh qeverinë kosovare dhe drejtohesh direkt se je ndërkombëtare. Si ndërkombëtare? Ndërkombëtare, po ti operon me ligjin e shtetit Kosovës.